Mirë mrama! Mirë mrama me të fanarit për herë të fundit për këtë sezon. Dhe me thonë, nuk e di, dhe me thonë a ke hapja që e këmë po ma pak me shpirt, edhe ma pak energji që këmë japë në të, po së tjeshtë, mu do ke qasë fjali mirë, nuk jem të ditë me thonë edhe me ju drejtu juve që është nderë edhe privilegjë për gjdo klikim, për gjdo shikim, sa herë keni qitë të venishim për me pa fanarit. E kemi bo me marveshje, mos me u malëngjy, por me dhuru emocionet të bukura, sepse jemi në edicion festiv të Bajramit, vlera, të përmledhemi, sës aden nuk është... Momentin, momentin. Jo, nuk o vani vlera. Shikues të dashur, gjatë këti sezonit fanarit, kemi sjell tematikat të ndryshme dhe kemi shku në për vendet të ndryshme për mi u tregu paka shumë një diqka tjetër. Gjithmonë, duke dhonë ndoshta brenda mundësive dhe aqë sa ka kapacitet dita maksimumin tonë, duke uru që jeni ndodhe ju të knaqër, po aqë sa ne që kemi punu për këtë emision për juve. Kështu që po uroj të keni pas një Ramazan të mbarë, të mirë, me gjithmonë, si që them, me dua të pranume, edhe të ke qenë Ramazanin ndoshta ma fitimtërues për juve gjatë gjithë jetës juaj deri këtë vit. Me fanar jemi mundu të paktën diçka, siç do ta themi unë dhe Vlera, ndryshe. Vlen të cekët, edhe pse kemi cekë majrët. Asnjëherë nuk kemi pas skalet, se çfarë do të thojmë, as në hapje, as në mbyllje. Njëjtë është edhe sot. Thjesht kemi qenë unë dhe Vlera. O Vlera, mos u mallëngjo, të lutem. Nuk e di pse, po thjesht gjithçka që kemi bu për një muaj rresht, na është edhe ma shumë se një muaj, se na kemi fillu përgatitjet shumë herët. Këti kom si flash të më shku në përmendje, që kemi këtë terene që kena bu bajs, që aty na është buhen kujtimet ma interesant, që kemi balafaqu, na i sen ma interesant, dhe shtu po më gjenë interesant, po thëmë, qysh, unë e mësë mi shrujt atë nësë në gjash më në gjesë, mi thonë, atë na nuk kena musafir, Vlera, ku jam pyqet, Vlera, ku është tekse? Ndarjet. Vlera, nuk u dollë ndarjet, tje emisionit, që si ke da pjesë? Kur jemi tek pjesë që të t'i kujtojmë, i kemi edhe disa upsa që i ka ndo më ndosha për neve. Që jenë pak prej shumë, po, se për një me ka pas, do me thonë nuk më ishe me gjithë taman folderat e sakt qatë shumë ka pas, po qatë ati ka në zhjetë? Gjithë dishka kopjova, po shpak, po nuk e di, qatë ati kështë në zhjetë, adla më zhjetë, nuk kënë të mirë. Për një ju këmë ljutë për gjakë me jikë, ishë Allah e ka i kësua, dhe se ka bua të në më mëgjanë, në të pamje. A i shojëm? Edhe sonte, i edhe fundi. Mësë mërë zëtë vlerë. Se është kena më taku pra. Nesër pra këtu jemi. Kom kalu momente shumë mira dhe më kanë ndëru një energji pozitive që po besoj hala është të mojt që me vazhdu emisioni. Këtu foli veç për vetë, ja? Edhe te, unë foli gjithë në vetë. Unë do këtë edhe një konë. Mirë mama. Të li shikus të herët. Veç pak, edhe një herë. Vlera, nesë ja i vlerë. Për shëndetje mishë të fanarit. Jemi edhe sonë të bashkë. Me i pritë tiftarët edhe mi për cilë bashkë. Hajda. Tas në dë në dë tas. Bantu, bantu. Në dë, në dë. Përveç kësaj, e kemi njetë Anna, si do mëndës, me pi ujnë shatërvanë. Po. Një bakaut në mjajabë. Bashkë me kolegen Anna Qërkezin, kolegen Anna Qërkezin, që dë ju... Vlera, atë njësjo në? Për shëndetje të ndërruar të rishikues. Po ta kohëmi edhe sëtë të bashkë në fanar me mua Arnën dhe me mua Vlerën. Edhe me mua Vlerën, po Vlerën. Albani Kosë jëmë të të një. O mishë pak se të këndojtë. Nalë mishë pak se. Hajde. Test. Pas, pas, pas. Natën. Natën mirë. Don't stop, don't stop, don't stop! O, djemë nëmërën e se vera së shtërë. Nuk kam dë gjojë, se unë. Jemi rikëty, shiku se da është shumë bukur. Leila. Leila. Po
e kam valla se kam pak përgjësi duplo, a? Edhe mund të shma nani këtu të veshë, se për një vetën. Një pyta e një mirë, që shpo kalëne, nuk mundë me marë përgjigje, kështu që vlerë, a e mirë. Mirë, ku jam vetë unë dhe Adna këtu. Stop. Okay. Se, ta ne e prejnë, që ta ta lidhë, ta zgota. Se dikon dhe qka zdiqa zgote ma shumë. I përcona mu sa të mbëtë qafështë. Mu qështë i përcona. Që, kushe ka u porën me gjitha? Natën e mirë, natën. Ups, është në më besu. Nuk e di dhe, nuk e di dhe sa tjera janë plus të telefonëve. Më dhe sa që nuk i narkon live në qëto epizodë, nuk u do që është të se. Oha, nuk e di pse shkova shumë mas, se di sa herë shkova mas në xhirime. Jo, ka hala pjesë, shikur. Për shembull, unë gjithë bërëm ka dojë një punë moment fundit, pra se më janë i zgjeri. Ishtë pak zi që kjo misë. Pra edhe kja një musafer, se dine, të në ditën që të kam ju s'il. Më së të për nga. Shka isha me ndrejshën të shka, bëke, kamermanat anës, më si bë presion, më shkërin isha, studio, me shtikla, unë një mësumë patike dhe nejtë, disa veshja prej fundit studios të orë ka të alisoj. O, Vlira, ajde mu të rënisim se më shtu upsa. Aje sa upsi ka më busë, atë. Kishim njësë zyrtarësht me edicionin festiv të Bajramit për fanar këtë vetë që kjo misë, do më tonë sinqerisht është të më shpërqëndru. Këna në shoqës. Kur gjithë kemi bo na, që ka kanë me bo mësafert, se ata janë shërbeti i edicionit e satëm. Të tre polët, po them kështu, janë pozitiv, ma shumë se tjetëri, energjik ma shumë se tjetëri, e të tënë të kam punën në tyne që vlerësohen shumë edhe janë të dashën shumë për publikon. Ne përshkëputemi për pak, sepse do i shtrojmë do sa në këtu mi adhon lezetin e Bajramit. Shihemi për pak. O Vlira, përveç që është Bajram, edhe jemi në qef, edhe e ka një frim të vetën Bajrami, mi krejt, na nuk jemi vetëm. Për Bajram... Nuk e di, a kish pas na i fejs shëhret pa i pas këta në studio? Ose pa i qukat televizor, ose pa i ngu këta së dhe mësë në për fejsta. Gjdo fejst, nuk ka rëndësi. A është të me shkurte, a është 28 nëntore, a ka lidhe t'i shka ma dhe, edhe për vitri, edhe për Bajram. Edhe i bën veni dritë, kanë shëhret kur rinë, qëta është garantion të thonë shikust, kush është. Kush është, s'keni më dëshfru. Unë i pita para prakesht, a mu i mjë qujtë bacë. Po. Po pëse jo. Respekt. Mirë se keni ardhë. Të e kemi, fatim akullin, fatim derit shumë. Fatim derit? E jo pashtë do gjire, su njën të ishë ju pamjën për rejte. Fatim akullin, fatim derit shumë. Behre Rashidi, fatim derit shumë. Edhe Gjemal, Gravisa, fatim derit shumë. Që keni ardhë, na keni ndërru me ardhën e juj. Edhe fatim derit që na keni bo Bajramin edhe epizodin e sotit ma të bukur. Në shumë, a jemi që ashtë. Po, po, sigur. Energjin pozitive që keni pru prej derës. Po, e derit ashtë. Edhe tash përmes me harruma vënë, fillimisht po uaroj Bajramin të gjithë besimtare musliman në mbarë botën e përgjithsi. E në veçan ti bashkë këndazve të mi ose bashkë këmbazve të mi. A keni me shku në për vend lindje? Jetën i të tretë në Prishtina, po? Po, po. Kështu me prej orde cëllit venjene? Unë jam pej Marecit, fshati Marec, komune e Prishtinës, është një 50 km për këtujt. Kysmet, si zakonisht kemi shku, pej që e kemi lëshu faktikisht katunin, për fejës të Bajramit kemi shku gjithmonë, sepse tash për tash ka met i vetëmi vend gjamia që përna të bënë, dhe më thonë fejës të Bajramit, i madhe i vogël, që përna të bënë, edhe ata që kanë lëshu më të katunin, ka met gjamia që për të bëmi, për bojmë Bajram për i shumë do njerë si që kemi po më të kështu që me ndoj me shku edhe për këtë fejës. Pas i pare? A, unë jëmë për kahjen krej dyaja, jëmë për lapi. Lapi ose krej dyaja? E, po normal, normal. Gjitha jam këka, jëmë gjitha lapi janë. Jemi bukur botin Prishtinë, jëmë linder e këti Prishtinë. E, dhe... A ke shku me vizitu lapin kështu për festa?
Jo vetëm për festa, shkoj bukur shpesh, se kom edhe të afërt atje, kom dinë të mirë, se mi gjallar. Edhe një farë frymëzimi shumë të mirë, një farë pozitiviteti, kur shkoj atje në lapë, të bashkë vendastemi, me gjithë gjithë jemi bashkë vendastë, gjithë jemi të Kosovës, se nuk është mirë me bashkë të ndarë e rajonale, mirë po, se cilë t'i frymon zemra pak më ndryshe, kur vjen të ajo ka, ku e ka gjenezën. Unë ju përgëzoj dhe falenderoj për këtë program dhe për ftesën që keni bërë për festën e Bajramit dhe të gjithë atyre që ka e në besimtarë. Fillimisht, Perëndia ishtë përbleft për 30 ditë Ramazan që kanë gjenu dhe u qoftë me fatë festa e Bajramit për gjithë. Amen, falenderet. Batë Gjemaj në tha, më së mëgës një tha shumë e fiti, ama pa në ka mësu ku për festa në Bajramin. Nuk për të qojna. Të shpija. Të shpija në Prishtinë? Po, në Prishtinë, po i Prishtinës jam. Me familje atë? Me grua dhe me fëmi. Ramazani që është ka shku? Shumë të fjallë pikur se, një fjallë një lirë. Mirë, Ramazani mirë. A ke pa shtirë si jetë? Ja vërojmë Bajramin kretë muslimonve. A e pa të shtirë si jetë në gjëru? A të ardhë dhëtë atë letë? Jo, në nëjë motëm, në nëjë si fëmi më kam jetë. Në nëjë. A i një lezat Bajramit tash më ndryshë për përfara? Urna? A i një lezat Bajramit si vjetë, po mene këto vitet e fundit me krasi me përpara kërë këshë një rio se i vogël? Pa e po, bëhe njajt, Bajramit pa lezetin e dhe. A ju thirin, su ne di që në përfesa ju thirin me kënu, në përfestivale, a ju kam do në herë një thirë për Bajram? Valla, veç me në bebo Bajram e hangën e baklove. Baklove një dojë që të një tjetët. Jo, mundohme që spaku Bajramin me kalu me familje. Me familje. Ashtë me mirë, se bëllë kemë festa tjera në që ju mungojmë familje. Si janë viterije, jëmë do përvjetore tjera dhe senë, po Bajramin është për mungojë, është festa me ndjeshme. Festa ma malëngjyse, ma dhimshme, që i bashkone dhe gzimit edhe dojvnime edhe do të kaluara edhe do të tarme. Në ditën e Bajramit, për shumë njeri mund më zbrazi, me zbrazi një farë malëngjimi edhe për njerëzë që si ke pa, për bashkë vendin, po mënej, për vendin që e ke milione, që ka për dihune. Pra ndaj, po thëmë, për Bajram, zakonisht, rrim të shpija. Në do në zamër festa ma amëll. Po, atjetër. Shërbete, omënsinat janë. Atjetër, se, shumë pasmove. Më thonë, mbëlsin, Bajramit për edhe ka në mbëlsinet, apo? Paj, që ashtu njëna tjetër, si shkojnë ato. A ju thirin e për Oda? A thirin halonë për Oda? Sot po Oda, tash. Sigur të kishë pas, Oda në këshin thirë, po Oda s'po kopë, në thrasin veç restorane. Me konë Oda neve s'na kohie, da një atë. Pak me sarkozë, më kështu po e thomë. I kam improvizu se Oda, dhe në... Êshtë të vërtet, në thrasin shumë, kemi edhe rrëth shoqënjorë, po kemi edhe adhurus tonë që kanë dëshirëme në ndëgju, edhe ka interpretojnë vegla, une e fatë miri, po edhe ka kënojnë. Edhe në thrasin për nejët ndryshme, besa edhe për, vetëm kështu për qef, neja këto, mirë kalojmë gjithkonë, jemi të knashin edhe, na, në pjesëmarë, po ata pjesëmarë që në të knaqin me neve, kështu që i bëhet një farneje e mirë ku do që i shkojmë, është e vërtet që i frimojmë pozitivitet, shumë është e vërtet që e thatë edhe në fillim, si kemi arte, jemi ka pak shtu edhe, si me thënë skofjarë, dhe pak humor bojmë, zakonisht me eksabilje kemi thatë mirin. Po më mutësin se unë e maj vjetre, atinë po më gjërkatin ka parë. Qërë, dhe varën falan, thanë, maj vjetre. Ola, s'po më vje mirë, që po më qesin të parin që të kënë gjithak. Sa? Pra, hajtë se ti maj vjetre, hajtë se ti maj vjetre. Po, shkërë, qka po bëhet me ty që me ikna? Ti më pare, ja. Që qka të bëhet me mua këta ikum? Edhe me prinë mua betë masanej, është pak pashtirë. Po, po, është, po, me gjitha te mësuhme, na, neve në në kam su edhe vjen njeri u gjithë mund të i trashigue edhe udheqen në ud, udheqen në darsëm, udheqen në koncert. E kemi bo një përvoj, mjaftë më dhe kështu që nuk e kam fërë problem edhe me prinjë edhe këtu edhe në për mëgabete që është. A vani edhe ku vani? A një shumë mati bashk, qësh i një njëftu për herë të parë? Me fatë mirin kemi eksperiencë, po thëmë për me fatë mirin se Gjemali e kam edhe kojshi, në më njëhemi bukur mati. Si bashkëpunëtorë jemi në bitë 30 vita, njihemi dhe me ndykun për e viteve 80.
Mashallah, sa vjet. Po, ma vonë kemi fillu ma se bashkurim, se Fatmir në të kohë ka qenë veç student i fakultet ekonomike, kishtë para diplomimit, unë isha në vitë parë, kënë vitë 4, se në gjimnaz kemi qenë qashtu, unë në vitë parë, kënë vitë 4 gjimnaz, ma se kënë fakultet vitë 4, në vitë parë, një jemi bukur moti, edhe kemi një bashkurim shumë të mirë fillt, shumë të mirë, dhe që është e vërteta, është një instrumentist, përveç që është një instrumentist, shumë i mirë. Edhe si shok, edhe si karakter. Është vështirë mi a gjithë shoqin. A i mani men ato, kër ju kam fëtu për herë parë me kënu bashkë dikën? Që një shku dikën me pagesë? A një shku gjithë bashkë, a ju thirën edhe veç-veç? Koros edhe veç. Koros edhe veç, po kemi shku bashkë, valla, fatme bashkë është shumë... Kove të fundit përshkojnë ma shumë bashkë, se për para kanë qenë ndame, shëshnit kulturë artistikë. Po. Shonë në kjo ka qeni, kove Antoni Shëshnit, Bajram Curi, unë kom qeni shëshnit kulturë artistike, Rami Sadiku të studentve. Atje kemi qenë të ndarës. Por tash pas lufte, si do mës, 10 vitet e fundit, jemi shumë bashkë edhe jemi në gjdo në gjarje ku lypet qifteli dhe sharki. Sa ja di në vlerën, falana? Sa ja din vlerën qifteris edhe sharkis, gjeneratat e reja? Është një trend, është një trend dhe në bukur në rritje, tek pjesa dërmuse e rinis, që e dojnë tingullin, edhe qifteris edhe sharkis. Por nisim së tash kjo bota kibernetike, shumë e zhvillu me rjetët sociale, se në këto kemi TikTok e kemi Facebook, se në e vërrejtë, më në që shumë tri kanë me të vërtet kërkesa, shumë noja edhe pëlqenë ato qka do që i postojnë për sharki ose qifteli, edhe është një rritje shumë e madhe, po edhe jenë vegla të nga tradicionale, unë e besoj që edhe të tritë, se dhe unë këmë qenë shumë i rikur, një tingullë i qiftelisë më ka shtu në botën e muzikës. Një tingullë shumë i ambullë i qiftelisë më ka shtu në botën e muzikës edhe e këmë fillu të mjerë me muzikë. Edhe ka kërkesa shumë, më doja besa dhe shumë po kërkojmë për me majtë kurse, për me umësu e këto, po pak e kemi edhe një kohë edhe të angazhume, jeta, puna, tjera të këto, nuk po mundet bashashtu me nda kohë për gjitha, se kemi angazhime edhe në pjesa dërmuse e këtë këngëtarëve të estradës, është pa mundet me qenë një, zbesoj që del një që s'ka punune e këngë me neve, si s'kemi qenë na prezent, une e Fatmiri. Po është ka pëlqehet shumë, është ka pëlqehet shumë, tash mësë flasim për shambull, mësë të bojmë tash edhe pak marketing mi bojt gjemojlit, kundrat e zezat që ropat me vegza, ka që në hiti marri marri, gjemojlit, e po më thotë në ke marrë në qafë, po thotë, se unë ja këmë propozu. Që shkallë, a që morë e vesh që je buhet? I kënëm dy kanë, A ndërë kështë gjumë të parë, këtë e ke kundrat e zeza, ta shë jo bretë se zëbanë ata. Morë atë i kështë. Ta në e kënumë ata, kur dhezi ti në ta, a përshë se dhezi kundrat e zeza. Ma i barisë, po. Dhezi. Edhe ka qenë befasi për të, se djali ka thonë, babë, kërë ka qenë TikTokën, qërë mërë qka po bojnë. Po që të një kësë, a ki TikTok me pas, a shpesh del të tukë. Jo, ma qeli djali, se të shaha, qako, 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 ama ma qeli, thamë me rrëdhe këshurë, më së më thuj. So qesin tjerë, thuj, të mija, për qesën e vetë vetën. E ka këndu, e ka këndu në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe, tash, që thamë, mështë i bojnë me reklon, po dhëtë mi bojnë, jo reklon, po me ja thonë të vërtetën. Oshtë vetëvetja, nuk e me të nënkërkon, oshtë vetëvetja, oshtë të lije pare, i thashtë aty të këndu, thashtë, po më vjeni notë që ti kur kënën, edhe në për televizionën, në për, hisë se po men që je para kamerë, a unë tutëna. Se? Nuk e di. Që? Që sa vjetë je para kamerë? Që sa vjetë, po që aja ishë, që aty ishë problemi. Që e di që a botë të vjetë? Problemi që aty, që e di që korit në nga jere, e kërë kënën, e shokështu nga ftyra, gjumë e ftyre, që jetëm në, se po men hisë që para kamerë. Pra nda i dojnë. Shumë është i qepë. Se me posë kompleksi. Se me posë kompleksi. Edhe ndëgjo. Pa mërë parësysh cili dhe zhëndër tjetë. Ta shta po flasim se kemi zhëndin tonë folklorik cilin e kultivoj me vite tona. Po nëse këngëtari, mas porë nuk përjetan vetë kongën me shpirtë. Së mundet me transmitu edhe të publiku. Po kur aje këno me shpirtë, qa shpirtë ja transmitën edhe publikut. Se ndaj pra ta edhe publiku e pranën edhe adhuron
Besa edhe shpërndajnë, e knojnë, gjitha këto. Qështu shkojnë ato hapë? E, gjemaj Lipovëlla, ka knu që po të Fatmiri, tu las dru që tu ka parë. Ka shku në vanë, vada vajtë, das dru. Me që se pas e kemi punu edhe një 5 kong tjera bashkë me gjemaj Lipovëlla, një program bukur të mirë, bukur mirë i ka dole, ka një stil veçant, është mirë. Me gjithë se, folklorë dhe me thonë është të nashtë shumë i pasur. Aq është i pasur që me njësë mi nëmru gjitha se folklorë nuk është veç konga, po janë gjitha veshjet, anekdotat, tregimet, ninullat, kongët e përmëshme. E gjithë ka kemi në folklorë shumë është i pasur që nuk e di, tash po thëmë kushtimisht, nuk kemi nevoj me marë, asë me këthy këtë ka asë një kojshi, a dikon ma largë, në të marëm dishka se e kemi shumë të pasur, e kemi tonën. Po qka është në bitë gjitha ma e mira e folklorit të umburimorë, si të më të kongëve rapsodike. E kom thonë në shumë televizione, po e thëmë prapë. Kongët tona rapsodike që i kanë këtu rapsod ciltë, në më thonë i kanë thurë vargjit në kokë, e jo në letër, nuk ka asni element, asni shteti për rrëth. Gjithë ka është puro e posë të shqiptare. A më bashkë kongët e vjetra, rapsodike, kush dënit me të studion? Mujt me gjithë një element, se veglat, sharkije, qiftelije, kavale, këto i përdorin edhe Bugarti, përdorin edhe Macedonit, përdorin edhe Bosnjak. Irani, Iraku e shqipë. Pa, ta të klasëm se si të mësë Persia, kuja se ketë. Këtë veglat që to kordofonike që jënë, këtë e kanë originën për i persis, të lashtë. Mërë dhe violinën e kanë marë, me që kanë modifiku pak familja Stradivarën atë amati, se prej t'ju në kanë rrjedhë. Mi për na në këndim nuk e kemi në zhonën tonë asë një element, është gjithë ka është puro e pasë e jona autoktone. Kjo është e mira. Po, fatë barësër që edhe po e vazhdojnë, edhe po e kërkojnë të rritë, e përmandët jo, përmandë të konë kujshi edhe shoqni për Bajram. A e një heqë? A shkonit të një tjetëre? Shkojmë. Shkojmë se përveç që e kom edhe shok, jemi edhe kështu tafrët pe i grave, që kemi grotë një onë, që një. Qa që përtu një kaj kje i kaj konë gruën? E janë shoqë që ato e njëhen edhe ma heret, edhe bashkërët e ajme dhe bashkërët e Fatmirit, po edhe me gjemallin. Na e në një mahalë, me një A e një kujshit mirës në me dhejte? Të mirë, me për marak shumë. Shumë, bile, shumë, shumë e një kujshit mirë. Sa në kur nuk flasin veç kër i bashkan kongët. Kënga në bashkan. Edhe sush pak, kur jemi të konga. Po. Sot kemi ndelen me ju dëgju të performu për neve. Cilat janë dy pikë muzikore që i keni përgjith? Përgjitha ka qenë e Gjemallit. Gjemall... A ke thonë të rëzit ka Ramazani? Po, masnimi në mujë në Ramazanet, e dhe erdhë në Bajram, e vendosëm e kënu kongën 30 ditë ka Ramazani. Edhe javlenë, masni për Bajram, javlenë 30 ditë ka Ramazani. Edhe? Se dy kongë? Edhe shkon e vjenë ka dera jane. Kjo kongë e me preferimu me. Kjo kongë e rizabloqës është. Nështë e preferimu me. Kjo është kongë e me preferimu me. Êshtë qaqë bukur i këndohet me fines, sepse është bastardushëm, po qaqë me fines i këndohet dashuris edhe pëqimit, sa mund pëqen shumë. Edhe për në me e këndan në formë të andet mirë. Po, shë vërtit, se Bariu thama për para që nuk kemë njashmeri me kërgjo me asni shtetë, tekstet e këngëve folklorike janë kanë fillim, kanë zhvillim edhe kanë përfundim. Shumë logik. Duke që përshë e një film kur të ndëgjojsh një kongë. Por shumë këto, pikesht, a shkën e vjen ka dira. Në aqë bukër e thët, aqë bukër e fknën, në rizat blatë, a ka knuë, shumë bukër e knën edhe gjemoj një tash që vërtet duke që këna kur është e një film, dy të dashëru që thët shkën e vjen ka dira. Ja, me vajzë më i të shetit. Fëmija, 2 vjeqarë, 3 vjeqarë, sa kanë dëshirë, kërë një një qitelin vinë, në ullën pra në kanë qefë, më honë është... Diska që ka është e jotja. Edhe të fëmija, bre, ndikon pozitivisht, po qyshë. Ato kemi fillua si rastësisht, ta kemë që atyrë, se a shqit ke instrumente, në ofreshëm me provu në një, arke edhe bariu, i bëjshëm dy në qitelin sharki, filleshëm një vole, arshin njerëzit, u të bëjshën gjithë një ma shumë dhe nga vazhdojshëm. Edhe një ditë, edhe një ditë, edhe një ditë, dhe këto e kemi bo në një farmë një
Mos tonë si rregull, po si shprehi e mirë, sidomos gjatë verës, kur po janë diaspora këtu, në argentar, përmërëtar, po duhet. Për hatër tyne, sepse ata, kur vinë këtu, e din që janë të amon në Kosovë, e ndëgjoj muzikë të gjallë, tash më së tëmë live, se u bon kjo shprehje këtu, edhe për tregoj vetëm një rast. Erdin edhe Bahriu, vitin e kaluar verës, kanë qenë, dikun, për thëmë, nështë anja 500 vetë këto. Parafërsisht, dikun ka ora 19.9, pika verës. Po. Edhe, erda rani me këndu kongën Kosovë më i nëna ime. Edhe une, nga frybzimi, hajde thashtë të gjithë përpënojmë. Edhe krejtë që ka kënë që aty këndumë. Një grue, kërë mbarumë kongën, u afru dhe nga përqafoj, o vlasnit e mi, o djemë të mi, pasha zotin e ma, fasonde e njeva vetën që jam në Kosovë në pushim. Pasha zotin, ju pacha gjithmonë nga përqafoj 3-4 sa kema të me instrumente. Edhe ju mushën sytë latë, kur nuk e rajkit s'kenë, pasha zotin, fasonde e njeva vetën që jam në Kosovë, tha në pushime. Sepse, për një me u bo aty në aknumë shumë kongë, po që kjo, moj Kosovë më në naime, i prek bashkabetarë, sepse e ka tekstin që ashtu edhe, u bo shumë, ma dhe shtu, kretë kënumë aty, si kërë. Edhe është interesant që diaspora jënë pak ma të lirë në këtë drejtim, gjithë mund në athojmë, hajde, kush din në kënumë, afronu lirisht, lirisht, afrojt njëri, pa komplekse, pa, grungë, qikë, thmi, që pëdi. E kënoni kongë, që ato që ka mundet, nuk e kema aty me juri, me që dha baria për ndërë vinë do fmi të vogën në olën sa të ajo të vëllin atje dhe në shkojmë vale, zakonë në vale besën sa të këni po disa të levizën dhe kanë gjizur në onat e ty në të tjerte do fmi të vogën janisin veç aty për aty ju lindë apo i prek ritmi i prek muzika kështu që më ndoj që aty është një vend të shubo një vend i mirë ku mujnë me arë njerëzit edhe me morë Me morë mësim. Edhe kanë që ka morë mësim. Edhe më kënoqë. Fatmirë që këmë pashku, tha një unë i mësafer. Edhe ku shkoj, tha mësafer, tha këthyn me hongërbuk, tha pasha që ta qipë, ha që ta qipë marë me veti. O që kjo baklava ka mabë me sy. Unë e po bëjbi pasha që ta qipë me hongër, edhe ku me morë me veti. Ma, ma, unë e nuk besoj që është e mirë kur. Pa kërku. Na pju, falenderojmë këto, pjaurojmë bajramin këto. Falim dhe shumë. Baci Vatmer. Falim dhe shumë. Edhe mjerë në shumë Arbajramin për të gjithë edhe për jume. Falim dhe shumë. Edhe për gjithë atë që nga kam për cilë. Baci Bare, falim dhe shumë. Me dhe shumë. Për herë Bajrami dhe juve. Falim dhe gjithashtu dhe juve me herë e me të mira. Falim dhe shumë. Ta vërtetojnë, dhe me vërtetu që ta. Po. Dere sa ta vërtetojnë, ka i sa ta baklavën ashtë e mirë. Ju poftë mirë. Na të kira milëshu, pa na të në njëshka. Po hajmë pak baklav, edhe po shkojmë për i dëgjojmë në performansë. Thank you.
Tash jemi kthy, por normalisht kur na shohin shikues ul, ata që janë mësu vetëm me fanar, e din që jemi me dikën në studio dhe jemi me musafir. Ishin tre, jemi me një musafir, me peshë të madhe, tash e di, kam e shumë e fashfici. Me,
Trenene. Ska në vojshë në prezentim. Aktorin Dardan Gashi, mirë se ka ardhë. Mirë se e gjitha. Qysh je? Mirë shumë. Jo? Mirë. Mirë. Qëja e lodhë, bëna halal se të kemi marrë pak pijgjerime. A, fam dirit. Jo, Allah dhe keni se me këna si erë, da? Halim dirit, co. Në regu dhjem. Me Ramazan, qysh shkaj? Shumë mirë. Ramazan e këtë vetën. Tash pak mërzitim ku shkon. Edhe pse është mu i lodhjes. Lodhë, me gjithë, atmosfera që është në mërë modhe, po shqo që e kemë për vjetë. Shqyër zotit, shalaj nash nash me pitë dhe këtë gjithë dhe vjetë. A ka pas në isan ndryshim Ramazani si vjetë për ty, për viteve tjera? Jo. Kur gjë ishtë njëta? Njëtë është, në qashtu. Ma gjeru së kënë në angër ditën, kësa je. Po dhe... Nduhet s'ka ndryshu, Adem. Unë pak të nuk dhja s'në informacion. Ka zoni mërë e se... Jo, pëllëm na i rutin për viteve të kalume. Ma shkurt? Ma shkurt, po dhe. Ura, iftari ma nga të. Ja, përgjësësht, këto vite të fundit e kena pas paka shumë rutin e njëjtë. Se na verës e kena ma shumë përshem, se dhe që u konë ma gjatë, në ashtë ta ma i lëdhë shumë verës, o në zakonisht ma shumë e shqejt verës se jam përshem. E këto 4 të fundit, Ramazanat e fundit, në karo me konë punë dhe paka shumë rutin e njëjtë, në kam pë Ta është atmosfera që është aja atmosfera shpirtërore që e bjenë Ramazanin, familje, në rreth. Gjithmonë është se përket në mëtë mujë kjena rutin tjetër, në athen rutinën, në athen tavlinat për bashta. Dinamika jetës shpesherë, ha bukë, ndamas, këtë bashkën, në bashkëna për sofra, është që unë edhe nuk e presë me risi, unë e presë që shtëtë njëjtë. Ska ndryshim kur gjë? Ja, nuk pi u... Më doko që këm po dishka fitness, fitness... Po, si vjetë. Po, jo në Ramazan. E vitin e kalume? Ja, ja, jo në Ramazan. Këm ështu dhe në Ramazan e kam fjallin, po këm ështu një mujë para Ramazanit. Ha, okej, vitin e kalume? Ja, vitin e kalume. A pëshet që ka ndryshim bupe, vitin e kalume, si vjetë... Po, dhe në Ramazan nuk të në fitness, po, dhe në ashti Ramazani, pas ke ështru, pi vitin e kalume. Po, po, këm ështru. Ja, këm njës fitness, të këm Më thasë fitnessit. Në po po i fatë. Të jam mori në ati trokës këtë qëtë. Ja shumë, në më mëra, vitin e fundit mëra dyshu në kom pak paseva, më den. Dhe zakonisht, nëse si më konë në formë më dukë fizikisht mirë, i më konë që ta këtë. Vitin që shkoj, më mëra ka që me kom pasev, e njësë më bëha nërvaz me vetën e më dorshë një rutin e re. Edhe, ja kom njësë fitnessit, kështu që mirë. I marë fmit Në shpeja për me fëmit me vetin fitness? Fitness në marë fëmit. I bo në rrëzë atë fitnessit. Më më marë murat. Po, jam që i fëmit. E la, se di që si... Të trajmerit. Si politik, të jetëm grus për të lirën e ty për marë fëmit, ne të ishë... Ti apet i fitumi, në dy andë. Se jo. Po dhe, që është të është... Këtë rakën e pa për veti, a vetin këtë rakën e traka, për veti ilë qënë fëmit, ata ikën. Po më një përmledhë tani, kur për të bëhet me shkua jo? Po, që shjo. Jo i kam i thiri. Hajde, bab. Mi gjenë, hajde, bobit. Për Bajram, zakonisht, jo, ani, jo. Zakonisht e falim Bajramin. Po, e falim Bajramin. Masane, ani me familjarë, këtë i në shpe, bëni Bajram. Ata Bajrami është, qaja e zakonshme që, më dhash, e mira këtyjnë e festave, është që ruhe qaja tradicionalja. Në vizita e familjarëve, nëse thashtë në Ramazan, në të bashkërë në shqime në sofrë, në vizita e më përkujtim, bëjrom e kodë vetën, kështu që edhe festat se natyrën e vetë, e kanë, janë kolektive. Nuk di që ka fest jo kolektive. Bele, kur flosëm për bëjromën, e është i spikat në këtë aspekt. Në mes me ka bëjromën, ka dhe vizita që nuk i bënë, nuk i dinë, Shpesh ndodhë, kur që kështë dhe familjarë pak më të lartë, që është rutinë me shku për Bajram, e shesat të ka marrë madhe me nejtë me ta. Dhe që mi që është, jenë dhe fesat tila, që në ashtynë me i bosh të veprime. Po, shëqërë, na po këthejmë që pak të fitnisë, se regjia ma bënin një pytje, vetën të në Dardanin, a ka më ushtru si vjetë në Bajram, fitnesa jo? Ditën e dytë Bajram. Me vitin kalumë. Me familje, ditën e dytë. Ditën e varë, me familje, ditën e dytë. Ama me fëmijë gjithë. Me fëmijë gjithë. Ha, Lirë? Sa për i pyqen se e kam shumë. Hajde. Kër jena të festa që na mbledhen ma shumë, sa iftari ke hangër në shpe, sa iftari ke hangër në punë, se zakonisht në hatë që e kemi pak punën pa orarë,
e na marë shumë kohë në gjerime, shumë kohë në prova. Nuk na bjerë me hongër shumë iftare në përshpje. Sot pengën që kjo pjesë? Jo, fatë mirë. Në nëse ja ke dollë? Ja, shumitin e iftare i kom hongën shpek sa here. Nuk më kara asë me thirë shumë njerës, asë me dollë shumë njerës, gjese së konë që së është të zakanshme, realisht, kjo është ndryshe pe... A për shë që vesh po dollën, da dhe në fund? Dhe me thonë, grunë në këmë pas mi me shëndet, edhe unë vike kesh edhe me ngarku me qutë dikonë edhe me thirë mësafer. Kështu që më kara kërësisht në shprej me hongër i të thartë edhe... Ma qetë, ma mirë. Ma qetë. Jo, realisht unë kam qef, jem tip social. A për dhe në kam qef me... I du iftarët, i du në shpe, realisht, edhe me shku në vizita, edhe me i thirë tjerët, kam qef me i thirë në shpe. Ma bereqet, diqysh. Po, ma bereqet, se di, e kam qef edhe në dhe gruja, e kem shumë me qef me i thirë njerës, edhe zakonisht iftarëa në bjerën pas shumë mësafer, që kësë kone zakonshme prej Ramazanave të kalium. A një s'ka lidhe, shyret në veti? Po, normal. Shyret në veti është. E për Bajram, kështu, a ju bjen me punu për shambull? Vesh me do me rritë të ponë, kështu bame, bame. Po, dhe në pëllë, diqka me po. Në Bajram e kemë pëshim, a për një dhe ishtë doshë në posë, kina me lesë pëshim. Po, dhe, qëja të plojmë tash. E kemë pëshim si gjithë mu normal. A të bjen me pëshu pak, arqyëm se të pyta është se... Apo dhe në tim. Të përshim e kim, no. Jo, zakonisht është në përgjësi. është ose vesh ditën e parë, Bajram, përshim, ose eventualisht edhe dytën. E të rrët Bajram mos fështirë që... Bërët të Bajrami i Ramazanit, i fetërit, zakonisht përshim e vesh ditën e parë. Tani kam qef me ju këthy pjesës rutinës. Fitness, ditën e dytë. Fitness, po. Ate... Kur bën Bajrami, kam ma shumë përshim se ka ma shumë procedura. Në pej prejës, kur bënjit e shpërndarje se... Qa është është? Adën është pak ma... E kjo është ma i letë si... Proces. Po. Osë falës edhe vizitave që i kryu në ditën e parë, edhe 2000 mesajëve që i qenë. Po. Ato me pluma. Me pluma, po. Uri me Bajrami. Në fakt, që shënë ato? A letur ato? Dy pluma. Po, dy pluma një zemër e kuqa, jo Një gjërë ndokët edhe nja dy pluma, na i zamër kështu që është si me ledë, që shko në e të putë u fshi. Këtë e pritë regjimi, kujma që janë një plumë që të përmas. Qëto mesajë, a të këthejhen krejtë? Se të masane është një farë baterie që të hargjohë, që të në telefon. Që shke pita një herë? Sa ke mesajët? A të shili herë. Po thamë, qëto mesajë kërë ti qënë? A i pretani kur ti këthejsh për mja këthy dhe një herë? Nuk, unë pak i vënshën, o shkej e fali Bajramin edhe të këthejna flej pak. Po, në gjithë e pak veshën. Po, në zo veshën, vëlla, gjithë, se nuk kemi herë shumë e flejtë. Kështë që gjithë ku që kejmë në Bajram jam me dyur gjëmë, ta një e tri këtë i vazhdej dhe i bëtë buka, kështë që mund bjem mja këthy njëzë e mesajët. Nuk i njësi i pari, zangonesht. Po. Ajmë dhejtë që ma orove ty me emën. Po. Ja, bënë kopje pëshime që amën. Po, dhe të i pesë, i gjoshë, i gujë njësë, hike vishë emën, kështë këra po bënë, a po bënë universal, mi amë këtë i këtë, dhe qëto se... A për shëtë që të menë që ma ta me të u mashkurë. Edhe për juve, dhe të e hike emën, edhe juve, urive. Dhe juve dhe familjes tuaj. Po. Rukë, për gjë A i ke një mund grus me fshi, e ke pas e pa patja. Nësë bëk si pyjtje, bre se vëlloj, nuk jem pyjtje të mina ashtu. Je qysh dhe në... Gëm, pishpishtit për të thamë. Pishpishtit për të në rëzika një jetë. Në me hek montaxit, thamë. Hek në montax prejme. Hek në gjithë pjesë, kërësnohet jeta. Hek në se shtasht kazin që kapë shpëngjerën e... Unë im konë rarisht, me fojtë drejt bukën temë, kështë kasirit temën, e këm posë e më konë pjesë dietës të fitnessit. Edhe e këm posë strik dietën, dhe më thonë. E temën e këm posë kërësisht vetë, në jam letu qëtë aspekt, gruja ka po vetë. Ose cili vetë, ja? Po, po, po. Shumë qift racional. Ti, tu atë unë të mjatë. Ose cili në vetë, mirë bëllë, vëllë. Me fshi? Me një më fshi në Ramazan. Pjesën e vetë këtë. Si më ka fshi në Ramazan, heqë. Heqë, diçka së... Heqë. A ne, për Bajram të ashtë mja njësë qaj e në ato mili... Dhe të fundi me pjetën e krej që him. Po dhe, që ashtë i rritë ka uqa që thonë smini, mu kërkosh mas ka uqave me këshyrë, me hongën baklavën. Unë jam dëmerë, shë që sa të më veshën për punë të shpisë. Me shka me bo... Po. Do më jam të thonë grusë vetën e vetën e. Një grunë, vetën e përsta, vetën e. E sa mirë. Dhe të folë, a për të në kështë. Po, ke që su një vanje me grunë të anë, mi thonë, a ka në isa me vetë ardani, pre. Ma mirë jo, për të mirën të amë, thuj. Shë që dani jo e dini. Së kësha thonë, së kësha
Unë kam fajtë që vi. Nga që të dhe baklavën, edhe një gotë ujë. Po jam djetë, bre. Po që është dhe që dej? As trajneri, as fitnesi së punën ditën e Bajramit. O dhe bëshë qeri për nënë. Po ja që ta. Po met. Po alojnë me hazi. 30 minuta kardje. Që 30 minuta kardje. Dishë që një sfardje të najtë të kështu gati me... A? Qëka është 30 minuta bicikl? Do një përvu se zbëm me kësi, tojnë. A, qashtu, qashtu. Vashko është të thonë më së nështë të shpehan heq. Ja, ja, përvu pak se lojmë. Qysh për ecim? E përvej mje, se e kam shumë mërzim ma përvu dikush me dorë, baklavën se më lem pa hangër këta tjertë. Se me e tim kohen mje shumë, asë i më zafirin se këm lëmë me këthy keq pjotën. Po dhe, qishe. Vreto, një të shdoj e mje, lënë e hot tjertë. Tu i ndje dhe kush i kalion. Më pasë rusë i mirë, më kohen këm një mund grusë shumë, që gjitha spek. Jo, po, po. Si ja këm quna të pjotat e mështa. Jo, jo, jo. Tash, që ka tu i vetë. Pak më ndryshë. Që kesh, të më këthim pëllet bisedës. Pane, një. Mas po më, nuk po më jasë. Me gjithë dikën që shkën fitness në Ramazan. Kjatë, që i mbjetën baklavës. Nuk i mbjetojnë baklavës. A jo. Ja, nuk i mbjetojnë. Që në Bajram është i rallë. Po, që. Duja në vetë, e kemë Bajram, kështë që... Trajneri Dardanit në goqit pjesë. Blak e ka. Bajram blashka më së më penga. Tu më si shku plume me sa gjeq. E ka ma të rënire, viç. Dhe më së ma pishkur, viç. Aha. A për më ngërë baklovë? Qyra kalë zëmë, pa. Shumë strekë, viç. A di që po më do këtë më shikjo? Si ato, që ato umore që thënë qikat, kërë vetë burri, grunë, që me bo, thëtë, bë që a dusha, ma e i bjanë ju. Që e ftyra të rënire tënë. O, a qashtë. E fik. Gjo të kanë dhe dishka, Së përdi, me mja veshtu pa ti ka shtu. I këshyre dhe thua, me të jeshtu punë qëtu. Valla, më shtonë këtu, për pëse përmë vetë. A ti me shpita marrë menimin, edhe me po të këndër tënë. Jo, është mja përfurcu menimin vetës. Po, oke, ti përdu qëta e shumë. Me di që e ko mirë, të e kikesh. Dhe me të kallu që të e kikesh, që e ko mirë. Vesh me ditë në në vetë. E, ku mësu një farë të tjertë, që hish ma ljarë pëse të tjertë, të trunin e flajtëm. Nëshja provo pak. Okej. Lipja përgjigje njëherë pasë. E shkruj mas emisionit, e shkruj mirë që më dhamë. Pra, të flumat poshtë. Në notë që ta dikë. Po, du të më shkru notë. Edhe rimajnë me lanësera të fotin linkë, po. Edhe në mu qaja, sakt ka e ju. Vërë qaja. Pra, po të pëllqen ty? A më kryajmë se të e përgjigje njëherë, të cilën pëthu te. Ty po të vesë, thët. Qëto, e ja lëngë shumë të titën. Po këto, thash edhe në vërë. Përsi që ta nuk jo mirë, thët. Qëto që thash të porën, në kur qysh. Dhe që e këto, gjuja. Të Bajrami të mesinat. Qëka është të njëtë që takona ma shumë? Bakove. Allo, që akoshë që qërë mikona. Musë mikona, dhe tortët pleshve nuk mikona, që janë pite, i thujnë torte. Sverta. Janë dhe me pak që qërë i thujnë torte, është kjo pite. Torte, janë dhe që se... Me ullë në tomë. Me muda, me dësa në pak, shumë pak që qërë. Shlak, vlo, për dëngë. Me mush full. Me mush full, që qërë me mush full, qërë është torte. Si që janë munohen me hongër torte, për kështë për kështë për qërë. Ja, ja, sa. A si me ullë në tomë, pak. I ka të pëtajme është shëqeri, prumi, kom, pak. Kam ishi, a je, a jo? Po, shën. Allah, idja. Po, Allah. E me sëqynë e trijave, brëm, amel, mish? Po, Allah, pëse mi dobre. Pëse po, Allah, me zgjellë, shte. Po, Allah, vishë tash. Tu ashtë një bashkë në kohën. Jo. Këta kam bëkën dhe vetë. E nisë me një copite, hanë mish, po në vjetë të otja, të pika. Pak na i pjetë gazume edhe me qute poshtë. Që pjetë gazume si pi. E që një pjos, një pjos e ka. Në qapin, në i qaj, në i kafe. Kjo është edukot fizike që e kam 5 shëtë. Edukot fizike 5 shëtë e kam. Po, që ratë më zvetë. Asë që më teke të që të që të që të thojnë abdin, hao në kësi e kësi, më fund, një qaj mente pak me matretë, se... Jo, në e këmë pas një kohë, për është qam fast food full, e në fund të isha kohakull zerëm. Po, që kështë me ja... Mirë shumë. Bravo. E një mënë shumë vetë. Kjo është mja parazua. Po që është ti. Se asoj mizë sa tja, vetëm. Mja që baklava njëjtë. Po. Ja ta është dush mi kalëzu shikuzve. Qëka është puna e mizës? Leqy jetë. Ja, ja, po. Në sëllë me mizë në studi, shtë që e kje tha, dojë një cupë që të mizës, në tha nuk në vjen këtë. Mizë, po nuk edhe mo.
Adin, u prek. Adin, u prek që e ka mos. Miza për ndokët. Adin presin në deti, që vinë mizat e pjetë e gazume, që shkën, ta shosët nëse bën i këtone, po, që shkën me detë pak, dikën një qësh, që më sëpëtar të pjetë jote, po mi shkën e shisë. Edhe këshyrë me rajnë mizën. Mizën e shetë dy pika shte, edhe dy pak u në të rinjë. Je po shkështë dy pika më të rinjë, e se palidhje. Po zot, do me thonë, Lera, kina e sa tjetër me kalzu? Se ardhi ma për babi më të kalzu që a bënë që ka në një sian. Jo, mirë, valla, dy pika që atje, një të copë baklov që atje, mi anis mi shkje pësa në të ka dole. Me full ma. Na, jo, full, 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 që... Një kushin të vë kërvish për mizë? Full, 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 po. Po, që një ka po kushin për miza, për insekte, për këtë këto. Se ti që tha, keni na i vend veçanë për me najtë pak e për, a? Më bo në orë. Jo, jo, mirë është, mirë është. Jo, me qëfar. Montazha për si punë është. Po, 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 në jo, me qëfar montazhe. Po, qëfar montazhe. Kjo del direkt, që shtëm. Veç fillimi fundin. është pak, mona pak serios. Është pak bona serios, harrova, krejtë. Dardan, projektet si po ju hecin dhe qëfar pretendoni për të ardhmen? Mirë shumë, dhe më thonë, jashtë ta serialit që është i zakonëshëm, të jetë në regullë dhe që shkon të jetë vazhdimisht, unë mirë në zakonëshme marketing me reklama, me bëj realizimin e reklamave. Që që mirë, dhe më thonë, kjo vetë të konë posë këtë ma shumë punë, dhe një për njërë qëtu, nuk ho që i kemë 400 projekte, së përdim ka më do, bëdë janë qëtu. Kështu, s'kina një tjetër në plana? Në plan kemë, po dhe e sot fillën ekzekutimi t'yne, shpesherë planët nuk është që realizohë nësës. Që që zakonisht nuk i parapri planëve pa o ekzekutu diqka konkrete. Konkrete për momente nuk është që ka diqka. Në shfaqe një projekt të atërorë e kemi përfundu, jemi në dhanja Sipër. Multimedia e ka bo produkti multimedis e shfaqeja. Jepen të atër në Oda, kështu që Charles i treti dhe shfaqa, pe gjesi apsir me promovu se është një shfaqa e mirë, është shfaqa ma e mirë që në këmë lujtë, pak në që ashtu e këmë projektu e këmë doshë shumë si projekt, kështu që Noda e pen, mëni më po mund rejtë sociale, ose të atër Noda, kërë është repriza, mëni më alëpër i shfaqet mirë. Së po gudzoj me folë, se jëmë kone të tërtë dhe s'këmë shku. A përden të ashtë arsujë? Po ka vërë në shumë. Moni bre, moni bre se bajram, hej. A po që në baklov të marrë me vetë. A më shumë aftit është baklov? Jënë i palo me në qanë, në kese, dikë. Po, në me pëncola, përshkoj balë. Balë është. A? Këna me të jabë dy sopa. Po presë, po presë, po presë, këtë arënë. Që më aparejshën shumë. Pse? Po më shëtër njëre, në e se. Po të kishë ajë që së shaj që Ma mirë është, ishme di që e ka hangër, pa e patu e hangër të baklavën, adin, i vjen pak ma lehtë. Po, ma lehtë. Ska e modën, duke të sopa. Jo, jo, jo. Ma e vogla ke qaja. Edhe e këmë dami, shku që tjeri putë, që shtrati këmë vëmë. Këmë ka do të qyshë të psisë është pak ma e vogla, e keni po. Këti atë ka një farë dimenzionit një, qyshë është pak gjysë në gjysë. Si harrumë. Me Malë që me hona, është ka qakë shtu torte që identifikon në Bajramin, po unë jam pëtë një tortaf që i bohen me keksa. Me kekca. Me kekca. Që i bohen, jam fanë si tyne. Aja qëtë që shështë e bre, një shtres, po funin kekc, puding, se më ziko kej... Na i shtresë. Do shëbërë. Hajde. Lëgë të kekët në qumët. Kur, për para që e bua shtash. Lëgë kekët në qumët. Vese grotë se kanë marrë halo letrën me shkru. Mirë, lëgë kekët në qumët në shtresë. E marrë një pavlakë dhe mushë qash pavlakë në qash qëqerë. Përzinë bëhë një farë. Qëmë të i këtë në dollë. A me miksera me dorë? Me dorë, me dorë, s'po nevoj. Me shqere përzinë pak a shumë, e Keksat e dyta janë tomlit a jo? Kejtjen me tomlit janë. Kejtjen me tomlit, po? Mësë përserina me tomlit është tonë kuon. Dine. Rënë banane, a petë njërën keksa me tomlit, rënë i tretë është një farë pudingu i mirë. I prajshëm. Keksa a petë, edhe është logu. Edhe është logu. A i qëtë në e sa një shtë amërës? Halo të është logu, dhe më onë shtyru me thmit kush ka me gryjat pjesin që ka metë. Halo,
Halo, do më thonë. Peshe më men, vetën, jo, unë e gry. Merë në si një tek. Që ka dhe pak për juve. Po, atë thota. Shumë lakmenjë të që, gjithë këmë gry unë e më. Këmë gry pjotat. Edhe të podingë dhe ato. E ti të pas ka marë në qafë si vjetë që kjo fitnesi i nati. Po bre. Si që na. Gjithë të pe hek lakmina, për të folë për to. Që hek malin. Nej, Rahmeti është i madhë. Që është mirë me Leonirin me angrë, se s'është ka dërë me angrë me ugrinë të rrisë të vëndu këta. E ke bo njëtë që të? Bo njëtë. E ke bo njëtë pa e kry. Se hallaj, më po të rënjeri këtu. Më nuk e anë, okej. Se tali me ishtë të mpeshë atë atje. Ajde, atë se ke angrë baklava. O, me që kujtojtë baklava, që ishtë të në 10 kila. Që, atë falenderojmë në aty, edhe nuk po hanë baklava Dardani, nuk e kanë plan me angrë. A? Jo, qashtu. Jo, që farë ti? E shikimi. Shumë thira e njitë. E njitë më thirë. Vetë thirë. E njitë, vetë, vishgjë, e njitë më thirë. Dhe dardi. Ti në të njeftu, më shtu i në shumë konfidencialë, minonin tjetë. Një, një më tja? E pe dardi, në këmë thirë asë në më në pëllotë. Shkërt, këllë këni mitësorë. Ham dhe këmë. E shtash e të prajë. E, masë vish krejtë distancë me ty. Dejtë kryo, që të me... Atë rokë nuk i përstojnë tjertë. Nuk është në kajde të asoj me kikëca, ama është dedikon. Baklava është, torte është, kaldo është me shqerë. Shqerë. Na, shkëputë me... Shure, me Leon Dardanin. Do me thonë, fajmë diri që kjo ardhë, na ke ndiru, sinqeresht, jashtë humorit. Na ke ndiru shumë. Edhe si di akon e një epizod që në kom kesh ma shumë. Në më thonë e se zdatë bi pune, ma si të i epizodje, o ne vinë serial të te, ku të ma bënë një gajtë. Okej. Me moj dhejë, me pëshilë dhejë. Dardan, po të rojmë fillimisht që të kam bo kabull krejt duatë e Ramazanit. Shala. Qka do që je lutë, qka do që është e hajret për ty edhe familjen. Dëpsu, një hekshë, lutë mu dëpsu. A, mu dëpsu. Në kometa se foj së rëzysh vë shpak, bre. Nejse. Allah u kabull. Allah që këtë më të tonë. Dhe uri me Bajrami. Amen edhe juve dhe këtë gjërus. Zdo shqipe, zdo shqipe gjithmonë, ishala. Ishala, Allah, jo ka pranu agjerimin. Edhe për shpresoj me i rujtë mësimin që i marëm Ramazan, se Ramazanin në esenc është për me mujë sakrificës. Nuk është të letë, ani që atmosfera dhe këtu na dominojnë këtë pjesën edhe na mërë modin për to, po është mujë i mësimit, është mujë i sakrificës, njërën i shumë mire pa të spiku një hoqë edhe moj menë si frozë, në është si përmbyllë, po kam qef me thonë, dhe ke Ramazani është paka shumë si fitnesi, ose si trajnimi, ose shka të qoftë. Ko, kësët, gjatë mujë të Ramazani në ndalojmë sena që në sensë në kemë ndalume. Ndalojmë mujë që është pjesë e jetës e të krejtë, gjatë ditës, që me mësu mas Ramazani me ndalu ato që e ndalu me. Që për shpresojmë i marë mësimit për Ramazani dhe me vlejt kjo shtremë, mësë me u këthyjnë baklav. Po, figurativisht, amen. Në realitet, në baklav, në bofmi. Nare tash ma shpes. Dardan, faleminderit shumë që ishit prezent sonte në këtë edicion festiv të Bajramit në kuadrët të fanarit, ishte shumë knaci. Dishka tjetër me shtu ski? Jo, në bolë shto. Mirë është. Fajmë dhe vitë shumë, këthejemi për pak, nuk pëhan Dardani baklav. Jo, kranë në që. Lira, a e lëmë? Prej musafirit, musafirit. Sëtë natë maraton pak për qurë. Ta mëmë si ditë e Bajrami, të pritë edhe të përcjel musafirit. Bashë pritë të përcjel. Falë zëjti, falë shëjti, falë. Si kur të ishtë kongë to. Po, po më ndonë për me të kësoj, me qenë me juve, edhe pse në këtor të mramjes. Bashk, jemi unë dhe Vlera, edhe dy që një e kanë munges. Si nam su të remi, po, bashk. Në bëkëshur në tokë. Direkt. U me po, po, e ramaj, qëtë në përra krabo. Aha, mirë. Në tani ka unë shumë baklovë. Por e më bëjarëmi se kënë janë. Njësë zetëm, pra e bajron me kur. Për hajrë dhe juve. Qishë ju shkoj Ramazani? Po, mirë, për gjësi mirë. Si zdo Ramazan, me puna, Ramazan
i lezë motorat pak ma shumë, i bojmë edhe video ma shumë, nështa, së di, është një knatësi që kur thuj një fjallë dhe onë nuk të regohet, po përjetohet. Përgjësi... Ski diçka që ke përjetu? Na mirë me të, e ajme neve së di. Inshallah. Bujar? Tu kje shkret, zdi neve në lëshohet pak ma shumë gozin në Ramazan. Nuk e di pse, edhe gjatë punës që punojmë, edhe mas, po thëmë, jashtë gjirimeve, edhe të shkru, nashtë edhe të full, diçka se di e kemë një farë ndjenje që të burimi, por jetohet e fort nuk kalzohet, po si që poshijet kanë agjeru shumë, edhe e din tashmo edhe ata, kush është të na po, kush në shehe dhe masanena, e dim për që farë ndjeni po po të fjallë. Për në tyrëshe, apo njëne të përmbu shumë paka shumë për këti Ramazani? Sa kemi pasë qëtira, ashtë të mu mja ditë lezejtë në Ramazani, të e ditë që këni edhe obligime tjera, edhe punë, me u përkushtu, që shë dënë në Ramazani? Ramazani, unë shpeshtëm, nëse morëm, shmëllon një farë lojnë ndërprejë, si kështu me nishën e dyshën, gjithë thëmën e veqë që asprej nishët në dyshë, dhe nuk e lodhë dhe trunë, shmëllon fort me atë punë, se shumë e pres me një knatësia, dhe nuk e bëjë lafa, është në zeta, qysha, teka, dhe odhën që thash edhe porëzë, dhe me punu, punujnë ama shumë. Asë nuk e di për shamë nëso është iftarë, pezom që është për shamë Ramazan, sa është iftarë, asë nuk e lu dhe asë se di sa ditë kanë shku një farë formë, do nënë, jëmë, vesh jëmë hinë të edhe... Edhe të përjetu. Edhe mundona me shmonë me, që po thotë bujore, me përjetu, ose edhe me përfitu prej ti sa ma shëmë, vëdhe, nuk... Nuk është që duk, këna mu ljohë, dhe zështë. Më karo me flejtë pak ma shumë për hirtë, se vërtetës, po jo bashkë krejt dhe një farë. Mësë mja të pru ashtë të krejtë. Po shkojnë herët në punë. Ti për cilë, flejtë. Ja, unë sponej, si për këta, se unë ma shumë për të jo, po e kam qashtu punën edhe profesion e parë, edhe këta e kam s'ku me shku për 8 dhe dhejnë 4. Së ki orar fix, ashtë? Ja, s'ka më orar fix. Ka në herë është ma mirë me posë orar fix, se këtu gjirimet din me nalon edhe ka gjatë. Për minë 0-10 minuta në është ta shkoj një 4 orë, se zakonisht une jëmë kampion për këtyne treve që keshë i mos shumëti, e si do mos në qëto vedet që i shkruj vetë, se se cili fatmirësisht shkrujmë. Adin kemë prodhim të tretë, edhe mu personalisht qëty ku une vetë i shkruj edhe paka shumë i paramendoj këta dhe qëfarë loje mujnë me lu, e kur të me epin që të farë sinjolin. Kja është cikur kërë e letë zënjere një roman, një liber, adin që e bën atë regjinë vetë, adin të ato e bën të ashtë shamull me flëk të gjota, kërë e merë a i regjisurit atë që ato qelë, pa flëk, kështë ty së të pilqen filmin, se e ke bo vetë, ja ke bo regjinë, edhe kjo është bujori për shamull kërë e shkru nëse one paka shumë e shumë që shka me ndodhe, e këtina i kërë i delë në qëto vija për apërësesht, anë kë Po qërë në këtë krejtë edhe neve na qëta atje prej sistemet e na ka i herë nështë edhe i bërtosëm kështë në kuptimin e mirë të fjore, kështë që pse prej ka dhe se... Dhe një peskenarëve kështë... Po, dalim ka një herë, këse ju ma peta një herë. Se do mos për shamull që të vidon e fundit që këna po fadili, u dolë peskenarit, po u dolë shumë ma mirë se që këna paramendu. Edhe na njëni tjetër të thujmë... E ke lullojnë, po adi që shke gjubre të qëtu, adin ka pas moment edhe kur kum keshë, ja kum këthuj komplet shpinën në shtë kamerës, për mos më jetu, që mos më këthuj edhe në herë, adin. Po natyrë shmëria është mos me konë veç që ashtu që shë ka shkru skenaristi. O, ne po menoj bost përvujës që kom... Po na përgjësijena i thartë asona që mos më ju përmbojt shumë krejt asojna, nëse na vjenë një diçka që në lidhët me qatë video, qatë sketë që jemë të e bo, lirisht dolim, dolim prej atyjt, po është qaj rëziki që kur dolim, me mujtë mu mojtë tani. Kush jurin në kry ma shumë për juve treve? Qire është taj me i repti?
Shko shumë të rëpë, po Fadilin e kje matë vjetërin edhe nuk ja këthej. Fadilin e matë vjetër edhe, do honë, me kesh ma pak, gjatë gjirimeve. Në qatë aspekt, a kështë për majë të rëpë të ju, si në të tonë i në tolerancë, anë e ndolla e në, të shmëdhon, në reagim, adhe në ashtë, pse, pra, se që ta është i kje mirë, ose e bënë në dyërë, po ju, diçka, po Fadilit ashtë, a i me bo me dhezë, si kërë na tani du të me buni pa usë bëja gjithë gotë, se na dolin edhe lëta. Tu kjesh me të, kështë që na prim bujori, une, Fadili mas po këtë. Sa është punë e mirë, është të këgjeron. A po? Po, është këgjeron, se për shemën të e shkrun të shpija, të mirë, hina të farë imaginatën, kur dhe në teren, e shetë që... Si e kërka me shkëke menu? Këtë gjërën, na e këna thonë dhe shumë herë, fillimisht e këna gjiru vetën. Po. Dhe me thonë prej, pe thëmë tash, pe i zorit. Ska pas kush. Na e këna fillu me do kusht e jashtë zakonisht modeste. Po dashnin e këna pas shumë të mëllë. Edhe konceptin e këna pas këtë gjatë kjartë që a dojmë me bo. Edhe na mësu me gjiru vetën. Kalo dhe sot e... Sot i kem, ja, sot i kem djemët. Jo dhe sot e bëni vetë për qef për mja për shtatë pak. I keni pas ato, nëse kujtoj drejt, që gjiroj që njëni tjetër një të dy kishe. Po e kena dhe edhe sot... Po, ajo, këtanim kjo ma vonë është tjetër. Ma vonë është një tjetër ljuj. Po, si vedo për medale kompletume në fillim, e kemë gjiru njënë i tjetërën. Kërë thëjna e kena gjiru njënë i tjetërën, për shamull, kërë kanë lu Fadili me Bujore, në kemë gjiru në. Kërë kemë lujtë, une me Fadili në ka gjiru e Bujore. Jeni harnu. Po, jeni harnu, për me dollë një total në fënda. Jo, të është dikush, për shamull, që ju morë ma profesional me këtë puni, ka posë që të vrejtjet, jo, po këcen, ka pak montajat, ta djemë kjo punë para 15 vjetëve. Ta është tash mirë, po djemë tash për na, dim që i këna këcy në atë kohë, po të hajtë të dilë një herë vështë pishtuit, pishti kondit temë këshyre pozicionin që i këna posë. Pishti kondit bujarë. Që me po me dollë, pishtuit e zhe. Po, tu zhvillu, tu ja morë dorë në kësoj pune, tash i kemë dy montazhera, i kemë dy kamerona. Pas keni po staff. Aja është, nështë edhe një diska që shmonë nuk kena dërzu, edhe nuk kena marrë, po thëmë, edhe pse në konë nështë a vrejti ato profesionalit pezotë montazhera, nështë asene, po na nuk kena nërë, se veç që kena logarit që montazhera mund me konë 10, 20, nështë a ma shumë s'ka, popullë e jenë shumë ma shumë numër. Na përkënje në atu i bodo, për popullën që ja u mund montazhera në farë forme, edhe nuk e kena marrë, do më në parasysh, edhe pse e kena ditë, e kena pranu si, që më nëllë si një kritikë, po jo me nëllë. Jo me nëllë, po me vazhdu me që atë dijen të në të pakt, që e kena posë me bëjë që atë punë që është të qështë. E mira, o tani që publiku i murë shumë ofër zemrës, ose ma mirë me thonë me zemrë i pranej, edhe u lidhë publiku me që atë lujën të në, edhe që aja tani ke aje farë qelëci i vullnetit, për me vazhdu shtysë shumë e modë është aja. Këtë Ramazan a keni pru materiale si UEW Show në kuadrë të Ramazanit. Edhe si unë kom pak. Ka pas, disa janë kone të Ramazanit kalum, po doon si video janë për Ramazan. Dhe u kone një farë miksit, dhe këti viti, dhe të vitit kalum, mirë kanë hecë, edhe ato atëherë kërë në bo, po edhe tash edhe pse e në ripostu, se dikush ndoshtë e ka po për herë të parë, edhe pse e në bo një vetë për para, po ka posë. Ajtë për e ndjekim një shkëputje, regjia? E hipo bondirë, si cigore për i dhe. I dalin në pen të asha me bo, bëj që. Po e për mërë po për që. Shumë, bëja. Qo bo? A venin? Po që s'penin? A venin njerë në gullash? Gullash? Pa. Ku për tëmë të qërë gullash? Të bekimi gullash, ku kanë të gjithë. Ku për tëmë të qërë gullash? Po për një herë në allotë misët. Ja për gullash, për gjithë pire, vilendash me ti. Që ani me pire? Ku për tëmë të qërë pire? Së po kesh, po gullash e me pire shka në ndërë. Që kjo gullash me gjithë pire.
A nikoni nushëm s'to për neva? Kjo ideja që të kalëzën bujore, po që që shvinë edhe të kalëzën bujore, që shë nërdhë, bashkë shtu e nërdhë. Por që to isha, që kjo është ma ola rruga ku jetoj nëna. Arbërit dynë, Dragodan. Isha me djarin e azjes të burimit. Edhe ishëm të bot diçka muhabet, ketë diçka tjetër edhe i po më thëtë, tha, unë e kom qef, tha, gjatë ditës, ta gjërimit, kom qef, tha, mu përbol, tha, me do pun të leta, që ta morën kuhën, ka gjë shumë dhe të krysh, që me orë diftare, edhe. Edhe të netë që aty diçka, unë i thësha, montazha, ose diçka, diçka, edhe tha, po më do këtë tha, që kjo tha është një farë gjele, e reshtë, kësi, me mesh, janisë, aj, është folë, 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 besnik, folë, se rrëth, e murra e shkruva, total, kështu, tani unë e hina, hina të qëty, të aji. Dhe mërë edhe këta kanë vo, edhe këta kanë vo dhe ata, edhe të ashtë burim, dhe ashtë taj këshë më bo me selfie, që ashtu mërëdh, si ide e me bo me selfie. Se ashtë teknologjia ka avancu, edhe këna realizu me selfie. Po, me selfie edhe më të kalëzu drejtën, tash këtu njëna nuk, po dollëm tash cilin majmet që ma unë e bujore, po e kalëzujmë një realitet, po thot bujore për e bojmë, tha, dollëm ma o, tha jena të unaj, tha dhe i njëna jena, tash, ju se një vend s'mujna, të unajt një vend s'mujna me një, edhe i rëpeshi, edhe piti, edhe kretë, tash po e bojnë atë të hecë, kjo shpi po që të këse, kjo shpi asë, kjo shpi edhe të ane. Këm ledhë ideja që me bo për shpi priftarë, mësa ne. Që Ramazani, që Ramazani ko, benefitet që i ko, për ketë atyne, është një farë hareje kështu. është një muj i shpresës, njerëzit të pak të mbilin Ramazan lidhen ma shumë me njoni tjetërin. Edhe ma shumë bëhet humor në Ramazan. Talëshan? Jo, po tash qëre, dita është edhe, nuk është edhe e letë bashkë që ashtu shëvojmë, na, i thujmë vetit, edhe ka që si problematika për shamëll, ka njerës që bashkë për një me, i bujnë që shtu e ka ka njerë edhe na, që po kje shumë këtu, edhe na, edhe tu një spisiti kondi, i këna menu para prakisht mirë. Një 3-4 mujë i këna, qërëna i përshtatëm edhe gjithë feste që është, përnojmë pak ma shumë, shkoku që njerëzit janë edhe në pushim, edhe për shamën mujnë me të shiku ma shumë edhe të me dhonë të kontributin të nuk, bon me mungu të ashtë të njohi njerëzit për qitë punë. E këtë 30 dit, të bohëm edhe në shkaktorë pak me shti dikën me keshë. Se është diqka për me shti dikën me keshë ose me a thoni fjallë të mirë, ka impact shumë të madhë. Edhe pi qiso ide e jena njësë, edhe pak me qitë pak edhe problematika, se që ashtu e ka atë faj, është taj shëheretin veti. E, parame në, këtë vedë, shamë, ose në realitet, na i ndërtes, me i në hymi ndërtes, hale ma nga që... Kote, kote, rëndë, të kote, ka kësi. Edhe aty ma shpesh del, ma shpesh del lira. Aj, zëvët, po jo, këtu më halë në kuptimin që si loj, ajo, këtë skenë është tani edhe. Edhe tani ilustruhet mirë. Aj, probleme, shmëllon, një farë fume maj madhë është me zo për Bajram, nëse do me bune një vetë o për Bajram, edhe duhet nështëta me menu këzë shumë, edhe me bo mërëme nështëta masif të orët, edhe mërëna plus. Se jashtë së mundë shme bo ditën, së mundë me realizu për shumë, se nështëta... Azirushum edhe. Po, je azirushum, që aja është një problem maj madhë, por në tas përflasë që për mëllëshun në ku, për shumë për mëllëshun ditën e Bajram. Ose, po nashta po ka bujmë nga ka në jare, që s'pëmenuji në një dishka për Bajram, e me bo pak për atëse me i Ramazon, me bo për shamo të gjatë ditës që me rujt... Me rujt për Bajram. Për Bajram. Ane që ide? Aden. Vitin tjetër gismet. Që, jo është ide për vitin tjetër. Pa, që jenë shërat, që të në nërmen ju, vitin tjetër. A shkojme dike me një material të dytë, e komentojnë pak? Atëherë që të bjollë të i kalëzuhë? O, në i kalëzuhë që në kërë i kalëzuhë, o, i shkru, vath, asë që po dalë të mirë. Aje, dhe në që mos po të dyor rrugë në të i? E dhe në, o, i bëllë mirë, e dhe në po të për në kom që i bëjë. Ta shte dhe në, mos të dhe në zëti, a e për mësë vja bojmë, sikur ata, a e për shru dhe zënë ata bandila? Pa, bre.
Seferi bre kjo që shetë një gjyra. I kishmet me, jam boga ti Seferi. I kësi lëjt dhe doje, në gjajsh me muna me thonë, më shavëll aje më me farforme me titullu nishe, nëse tash me tituj, jena, jo me tituj, po edhe vetë, nga njerë kur pi shohëm, na ndodhë, nështë edhe kishëm ma shumë se jo në këtë rast, për shamu, se e gjyrojmë, edhe nuk mirëm me to. Do me kryjmë si vedo, menojmë për tjerat, shkryjmë tjerat, edhe nuk mirëm me. Tanim, kur për i shumë, qa kena bo, po na keshët edhe neve. Në këto, pëthëm si vedo, kësha me quj, për shumë nëse, kësha me quj dyshe, si pjesë e dytë, e asoj të Ramazonet vitit kalumë. Që fadilit atje më ropa, edhe e lu në rolin të amën, ase që i ka hupë topi, kështë që dhe një fjallë, anë është të mënu Ramazon edhe këti i lidhën ka buka, ka, në thonë, i nxasojnë fjallë. Ka heja. Po, ka... Edhe aty a gjyru shumë? Po, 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 po. Kështë që e kanë pritë shumë mirë ato, të vitit kalumë, jënë bojë, këna bojë, të vitit kalumë, bëgjit dë. Po, këto, që po thëmë është dyshi, po thëmë nishin e sojnë e kanë pritë shumë mirë. Krasim me ato tjera të ato, ka nëjës mirë, po kjo që ato e publiku, ja ka njep notën e vetë, atë në kështë, se është një tjetër shumë interesant, që zdi sa kemë bo me gjeru me orë, këthejet e si jetës ora, këthejet e këshyrë, shangëllë është ora 4, rrenë bërë mua betë me neve, këthejet e këshyrë, 4 ora, 15 në 4, do në shkën kështë, kontra, edhe në herë i këthejet në 3 e gjysë, nuk i shkom për shumë në kohë të rëgjysë, për i këthejet në 3 e gjysë, ato, djemë që kjo orë, për më qëmë për i se fyrit, nuk është në më shqube i fëtore. Në më shqube i fëtore, ja, jo. Po, edhe ajo është shumë e mirë, ka shumë mira, po, këto e kanë pritë ma mirë, tani e kina bo edhe se vjetë në gjajshme, dhe ma thonë, në kjerë është edhe ajo, kjerë ke bo edhe këto, vetë që aty vitit kalum jena konë të shku. Kështë shetë një eftarë dikën. Edhe me gjallë që në konë të shku për një me. Po, edhe... Krejtë, ta më në gjëru shumë për një me edhe për një me në konë të shku. E këtu të e pritë. Edhe një uthorë për me shku dikën. Shku për që mësë më bojë njëjtë anë në stop të uthuat, e? Po. Pak një farë lojnë ndryshimi. Na si zakonështë jena si tre ti, po të hare shumë kështu, e? Për afërësisht si... Asë mirë që po më vesin mu shpesh ku i kia ta vlazit. A faktik është ta... Hej, publik, këta dujëm vlazën, unë i kam këj shikta. Mërë në vashtë e rëmirë. Ja, se zgati, adin, thamë të shpija, adin nuk hi me... Edhe gjithë shka që i bojmë, se cilit momentum që ju përshtatëm. Shemëm festat komtare, bojmë një shka komtare. Po për shemëll që një muj Ramazan... Muj i madhe i doshtën edhe me shumë përjetime. Ato po janë kandidit, buja, këtu i kena 30, po kena vakë ma shumë. Edhe e kena një vetën pak, që shme thonë, pak bërç, me dhonë edhe na një farë kontributi atin. Në qatë fushën ku veprojë, në lidhje me... Freskia, se freskia lunë rëllë shumë të madhe. Freskia lunë rëllë shumë të madhe dhe publiku... Shqiptar, për e thëmë apet që tu të jo, e këmë thonë edhe një vend tjetër, është më i mirin bud, e dini pse, pse nëse je original të pranën. Edhe kërejt të kuptën. Edhe kërejt ty të shpjegëm punën tonën që shke bote. Edhe na ndodhë me harru s'keqe. Na olaj thëtë që të qështu, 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 qështu ke thonë. Është lërsimi punës. Edhe e dinë ma mirë, në kërë thash parës, për shavull, na jena të menu për tjerat, edhe i kemë harrua, për shavull, ndodhë, për zohë, për shavull, për i kësoj vëdëje, nështë da i përmenëm 2-3 sene, për një 2-3 tjera, ndoshtë edhe i harrujna.
A i publiku që të këshyrë në nështëp, edhe ka po për shamo qëtë video, s'di sa herë, a i edhin ma mirë me zdo detaj, dhe ja ka dhe që shto edhin, normal që edhin ma mirë, si kur nështë edhe një këngëtorët, për shamo që ati në këngë nështë edhe ma mirë, sa i vetë që edhin. Pash. Êshtë folë për këngëtorët. Êshtë detaj, pashë bujarë, se të... Kështë kështë apam. Po, para këngëtorët, dhe zhjush pali dhe me folë, po. Mas jenë pak maj madhë nështë të... Falët. Êshtë të meshtu diqka neve, në kanë ndëru publiku shumë. Bilikuën e fundit, jashtë zakonisht shumë. E që të do shtë amë ndërlidhë, pak më stare. Shumë, me qef, nuk ka një avë që i këmë thonë burimit, që kjo që tash po më bënë shumë ma shumë përgjegjës, mu personalisht, edhe kjo i shkonë të e një të ndjenë, se ty, kur një me të dënë këgja shumë, na, kur të shkojmë i kryu dhe punë tona private, shkojnë avë vledhë i qka, probleme kjena ka një herë, pa në në eru dikësh. Bëdin, format ndryshme, qoftë me një përqafim që në jepin, qoftë me një ndërë, për shumë im, në tavolin të ullë, dikush i ka kry ato, obligimet në daj kamarjerit. Bili një herë shumë një ven, nuk në alan heq asë një herë. Oshtë rast i vërtet, adin se nështë rast i vërtet, që ta është këta, po thujnë, po, oshtë rast i vërtet. Jo, a i kamarjeri mundet mu lajmëru, e kajtë dënaj. Kamarjeri mundet mu lajmëru dhe me vërtetu. Njerë më qilun mu dë shok, njerë qilun dë doj këtina, njerë qilun dë njerës kështu. Gjashtën herë dikur, burimi tha, qërë, tha, se në ra me najtë shumë, tha, kamarjeri tha, a ka ma në i kështë, ne i doj e ma i këtia në i kështë, por ositëm, tha, më duke të kësa jere, nuk ka së ta shumë. Po dhe si me thone, kena sos me harxhunja 5 euro, pa i harxhun nuk e lojnë, apo au harxhun që ata në ere që... Në forma ndryshme, do me thonë, a se këshyjë së farmosh e ko, talëshën venin, qëtë për shamull në kryet venit ti, ku kjo tani të bënë... Kjo me përgjësi. Po, përgjësi është kjo, se të është edhe mu, për shamull, më kanë thonë të nërë, mosë më mërë me kitë punë, se ti je këngëtar, e ty tani të aprishë edhe i moshin se njerëzit me në jeje. Mu së më ka dole ashtu, për këndë razi, mu vetë so, vetë so më ka dole halo edhe ma mirë. So të ka një mu, një po? Vetë so më ka një mu puna e humorit, se njerëzit kur të pranojnë tani me qka dush që bënë ti, mirë është fjalla. Ka afru ma shumë nga poplet. Po, stani masane edhe në rjetët tonë, për shamëllë, përveç këtyne që i postojmë, unë postoj edhe kongët mija, postoj edhe statuse, se në edhe ka njerëzit që me nga për cilët. Në fakt, jo edhe ne jemi për publikën, kështu që një falenderimi madhë shkon për ta, se për ndryshë nuk ishim punu me kaq shumë vullnet, kështu një me mjallon hakun. O ma publiku është i mirë, më po të thëmë edhe nërë, me bo me ditë, edhe është ka, publiku e në kipo në për rejtë sociali, për shamën, ka nuk, kur thëmë, me mujtë me thonë ashtë nuk ka emën mos, për shumë nuk e njojnë mos, nuk është ty në ashtë publiko e sene, po bojnë video ki, plët video shep, video kreative që i mëntojnë, që da është, jemi popull shumë kreativ, se dë mos ka humor, ja vëdën. Po që është? Me humor, shkën edhe mëjësina. Po që është? Po që është nuk shkën, ku po mire, po s'kanë bo. Falenderim pas të qërin Nektarina. Gjithësësi, dhe bashkë me Nektarinën, ne për ju falenderojmë juve, që keni gjithë kohë dhe keni ardhë, edhe kena bo më abet qefi edhe bajrami. Se këto dhe më abetit dhe bajrami të në qeta, nuk ka nëjë farë në procedure. Bile, na zakonisht shkon për bajram, këto nuk po refuzojnë, se ka pak do të mi refuzu, se këtë për jere ku qëkësh. Zbën ashtë të më njerë. Këtës për refuzojnë. Shka më bo tash për shamëll mas këtyjnë, ku me shku për shamëll, ku të shkojnë atash me bo bajram. Rënë qështu, anë i dhëtë në shku për një doktor i luksit. Ka nëzirë të pësin, ka më. Burem bojarë. Edhe urime. Për hajër i poftë. Edhe i shola të mirat e të marat, e uroj të kemi morë mësimin e duhur, edhe festovëshim gjithë bre. Amen. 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 Për juve suksese në punën tuaj, ma të feshme. Edhe miru pofshëm. Ani baklava me kujdes. Ishim Web & Show, na pohajm pak baklava edhe kthehemi prap. E pas kësaj maratone, po e quaj,
të musafirve me hjeshi edhe ndryshe. Edhe shumë muhabet. Po, edhe shumë qef, edhe shumë gaz. Shumë shërbet, shumë mëmënsi. I ka arë fundi edhe kësaj mbramje. I ka arë fundi edhe emisionit të fanarit për këtë vit. Edhe, sincerisht, kam e qenë diçka e mungume për neve. Vlera, mësë më në gjemë të se shumë kujtim bukur kena. Kështu që... Fanari përveqë është njënë ndër projekte tona matë dashtu nga që kemi bo. Fanari kam e mbet edhe simbol i shëshnisë që e kam unë edhe Adna bashkë, se për gjatë punës, jo veç që kemi punu, kujtimet edhe gjanat matë mdoja që kemi bo bashkë, me Adnën jënë në Ramazan edhe gjatë emisionit fanarit, se jo veç emisionit që kemi gjeru këto bashkë me musafir, po edhe në teren jemi konë të në kohën bashkë, shqipi bjenë kemi najtë 15 orë në ashta bashkë vetë, se me qpisë që kemi pasë, kështë që është diçka që... Ramazani 24 më cilëson me fanare dhe vlerë. Është e vërtet. Këtë vetë, kështë që... Edhe ka një vend shumë të madhë në zemrën tonë, është definitivisht. Shumë e veçantë. E ne përdu me përmend edhe një pjesë, kemi fillu edhe kemi grumbullu njerëzit që në kanë pa dhe në kanë përcjell në fanar në këtë sezon këtë vit. Ndoshta, për neve ka qenë shumë e habitshme, sepse kemi grumbullu gjithsej 900.000 klikime. Kështu që falemderit 900.000 herë të gjithë juve që keni kliku fanarin këtë vit, edhe keni pa çka do që juve i është dukt ma interesant, ndoshta edhe krejt. Kështu që se hodja ati në montaj një aplauzë të qëtë. Falem dhe rëqëm. Gjithë se cilë shqiptar, qoftë edhe në herë nëse i kara në sy kjo fanar, edhe kam pa diqka pak më, pak një natyrë ma tjetër. Kështu që falem dhe rëqëm. Për rëllësirë se cilët. Falem dhe për kohën që kanë dhonë të e di që i nga të jetu me një kohë që është duhet steje për shpejt, me një dinamizm tjetës që së më mujna mi mri mi kry krejtë senet në brenda ditës, kanë gjithë që pak sekunda me nda edhe për fanarin të e di që e mikon pëthuj se gjithë dhe tjavës përveç ditës është tunë, këtë prej orës 6:30. Njemi mundu, po. Letë, edhe me përbalu, edhe me mu mundu me realizu diçka të mirë, se gjithë mune kemi pa vetën si publik njëherë, a na kishë pëlqy neve me pa qitë musafir, a na kishë pëlqy neve me pa qitë emision, qitë storje, e tani si gazetare, e në fund krejtë si moderatore, që mas pak të i kemi kushtu rëndësi, apo do kemi në mënyrën ma perfekte, jemi do kë rahat me zambak. Kemi qenë vetja. Kur jemi tek rahatia, ne duhet pa tjetër të i falenderojmë ata që ishen arsyja pse edhe ne jemi këto për gjatë gjithë këti sezoni. E fillojmë për herë të fundit për këtë vetë. Me... Para se me fillu me sponsorat, definitivisht duhet me falenderu maksimalisht Mehmet Kalisin që na ka besu, sidomos mu që jam ma e rej në mosh edhe sa kam fillu me i marrë ata hapat e parë në gazetari, një punë ka që madhe, gjithë ditë live në ko prime time, ku shikusit jenë të e hangër bukën, që është diçka shumë rëndësishme, si do mësë në kohënën e Ramazanit iftarin, ti me dalë në ekran, me ta besu gjithë fjallë, me ta besu karakterin, me ta besu ty si vlerë për krejt që ka folë dhe krejt qyshje si karakter, që shto më shtë thonë dhe mu, bënë vetë vetja e jëmë një shumë i që më ka legu me kam vetë vetja. Falem diret. Ne për i kthejmë prapë të kë sponsorat tonë, për herë të fundit për këtë vetë. Falem diret Telkës, shtëpia jonë, falem diret që kemë mundësu këtë projekt, e në ke nejtë në gati në krej kërkesa që kemi pasë, ashtu ka një herë dvogla, ka një herë pak madhaj, pës në e keni pri shqefin, falem diret shumë, e për juve gjemë në Telkës, se vjen me shpitsin e dritës, dhe është dashni një lidhjet parë. Dhe fundit, por jo nga rëndësia. Zambak, falemderit shumë që e përkujdes për neve gjatë gjithë këti sezoni pas edhe një përtes. Falemderit shumë. Dhe kemi dhe një sponsor për sot, që është pasiqëria Nektarina, që nga ka bo gati baklav edhe tort me të vëne, të cilat mjetet e tyne shkojnë për familjes kamnore dhe jetimat. Kështu që falemderit shumë. Kushtë dhe që blenë tek Nektari?
dije që kam bo edhe bamirësi edhe janë ëmëlsu, se i bojnë i shkrinë. Nuk po du me dramatizu për mbylljen, absolutisht, po du me prej këtë tort, edhe kështu të e prej se jemi komplet një staf ju i vogël, kamermana, regji, që dojnë me marë pjesë në... Në se kemi bu sabër, sa kemi pas mësafir drejtash, po e prejmë tortën si ceremonitë për mbylljes, edhe... Të uru që fanari ka me pas të njëtin sukses edhe vitin e arshëm, po të mos e dit a kemi pon na pjesë, ose jo, letit fanari i mbarë si kë vetë. Gjdo vetë. Nga ne, faleminderit shumë, uroj të shihemi në projekte të tjera, e gjithmonë mos harroni të jeni me TVN. Apo shkojmë për prim? Shko më do këtë si asë më martu. Martes. Hajde vler. O, zotë, onë nuk mëjë se unë jem njeri ma emocional të vënesh. Hajde vler. E qka tali, që s'pëdu më ja prekë? Më si ja prekë të? Jo, jo, s'pë ja prekë që shtu. O? Që s'më qësh? Hajde. Hej, a dhe shka? Fash në që jesim vetë këto në pjota. Se... Nuk me lakonu në jo shumë. Nuk të bohëm këto shumë. Prej neve, natën, edhe kalupshin një bajram shumë të mirë, edhe një vetë shumë të mbarë. Mos hani shumë amel, mos hani shumë amel. Vonjë tash, vonjë tash. Edhe një sa e ditë në dytë, dytë në të mështë shumë amel. Natën.